kontributin që po jep në prodhimin e brendshëm bruto sektori bujqësisë. Një rritje, siç thotin statin, në 0.05%, besoj se nuk duhet na kënaq. Në analizën tuaj, pse ky kontribut në këtë sektor pavarësisht mbështetjes së madhe që ka marrë? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Unë jam e kënaqur duke konsideruar vështirësitë që viti ka pasur dhe rritjen e kostove të prodhimit, duke konsideruar të gjithë vështirësitë që sektori ka. Vendet e tjera, Italia ka pasur 10% humbje, për shembull, gjatë vitit 2022, edhe për shkak të thatësirës, janë një mori, vështirësish, kushtet klimatike, bujqësia është një sektor dinamik, por unë jam shumë optimiste për kontributin e bujqësisë në ekonomi, jo vetëm në sektorin, pra jo vetëm në në GDP, por jam optimiste për punësimin, jam optimiste për rivitalizimin e zonave të thella rurale, ku mundësitë e tjera ekonomike janë të limituara, kështu që bujqësia mendoj që është një sektor që duhet parë shumë më gjerë.